Mirë më gjasë për gjithë shikuësit nga unë andë i kapë gjirë, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejt në report televizion, mirë se vini dhe më gjasë në sotëm në emisionin shtybi ditës dhe ju. Jo. Dere në orën në në do t'jemi së bashku si qdo më gjasë, do t'jemi me Ti dhe kërësor gazetave, për sot, që farë shkryet në gjithat për ditë shme, të jemi gjithat dhe të kemë mësin që të komunikojnë së bashku për temën e ditës, që apo dhe problematika nga më të dryshme. sot jemi ditë e e inte, da shënon 4 maj për vitin 2023. Nisim pasirë në shtybit me gazetën Panorama, duke ndalër pari në zhvillimin kërësor, apo kryo artikullin që e kemi në ekran me ndimin e regjis, edhe dhe shohim në konkretisht. Liria e Shtypit, raporti, gazetarët pak u fi, Shqipria e fundit në Balkan. Sulmet, Shqipria rendit e fundit në Balkan përse përket lirisë së shtypit. Organizata gazetarët pak u fim shpre shqetsimin për gjëndin e lirisë së medjas duke përmendur si arsye kryesore për, për keqësimin e situatës luftën shtypjen dhe për persekutimin e gazetarëve, kërcenimin nga përmbajtje e reme dhe propaganda. Si pas raportit, gazetarët po punojnë gjithë një më shumë në një teren të rend pasigur të kësa raportojnë në raste në rritje të sulmeve, kërcenimeve dhe, dhe të presioneve tyre. Skandali, baluku, berberi, abuzime dhe gjëtë fushatës, 4.5 milion euro tender shtesë për aksin e Porto Romanos dyshja e rrugve të Florinta shpërndajnë para publike me procedura abuzive. E të i duke mbetur në panorama, makina luksoze, logari bankare me mira euro e bonuse për familjarët nga qeveria, pasuria e latjas e sakos. Krye bashkjak e Durësit mbi 100.000 euro që nuk djetë burimi. Krye bashkjak i Elbasanit me 6 logari bankare. Zgjedhjet ju riki mësaj policis procesi si pas standarte vendërkomtare. Emrat dhe ora lista me 237 mësuesit e geografis që testohen sotë. Debati profesor Sokol Shupo e vërteta për origjirën e këngës polifonike dhe manipulimet e porositura. Kënga Shqip vjen nga Grekët, ignorancë apo ligësi. Më në lezojnë në faqe 18-19. Opinionet e ditës, Ben Andoni shkruan, fushata e lodhshme 2023 e migracioni dhe demokracia boshe. Nga pëllum na, ko ishtë drejtuës policie më të dhuna në familje dhe mangësit ligjore. Të ishtë në gjitha zhvillimet dhe materialet nga zedon panorama, kalojnë zhvendosim në këto mende me njerë me gazetën e radhës është gazeta tema. Në fotonë në kërësore të së cilës është Gabriele Skobar, i drëgori posaqëmi shëbave për Balkanin përndimor, fokusojnë më konkretisht edhe në shkrymin që shëshëron Shëba, mesaj për votuësit kunder Berishës e Metës. Washingtoni i zyrtarë, shikoni për para i jo mbrapa. Nga të ronë që limisht portin e rritë të dursit me konsultimet mbi portin trektar të Porto Romanos, mashtrimi radhës nga Sali Berisha raporti, gratë shqiptare shpenzojnë 25 vite nga jetë e tyre aktive duke rritur fëmijet dhe duke bërë punët e shtëpis pa pages. Ishtoria pa njërë që rënoj Shqiprin, si avulluan disa tonelata arë në vitet 80, me antë kambizmit e firmave fantazme dhe si u justifikuan ato nga thesari shtetit e nga Ramiz Alia ka por një polemikë jo të vogël në vitet e transicionit, një artikull i botuar vidët më parë në revistën në shërbim të popullit, mund gjeni faqet 10-11 më, më tepër për shfarë bët fjallë për se të konë rubrikës dosira po histori. Në mbetëm i nga tema në pjesën e sibrme në të tjera zhvillime, shkashet e kryqëzatës politike kundrë këngtarve që mbështesin e rion veliajnë. Rubrika për ditë antena e brënda familjes, muli kërkon një shpjegim për të ndaluar sulmet e shëbave ndaj doktorit. Analizë e zgjedhjeve të 14 majt, fjeri solid në duart e socialistve. Opinionet e ditës me ro bazë shkruan pëse socialistët kanë kopiuar sloganin e tyre nga mesajet e shteteve të bashkuarat e Amerikës. Kristo Mërtiri shkruan, mosidhë një gura letës mbi akademikun Vaso Tole. E së fundmi nga frok qupi mund lezoni, puna është se jemi në për të mos rëshqitur prap në humner. Këshin gjitha zhvillimet edhe në gazetën tema, e vjojnë pasur në shtypit në numërin e kësajtë e inteje me gazetën dita. Gazeta dita është e radhës, zhvillimi kërësor vjen nga Shaban Murati, diplomat e kemi në ekran edhe fokusohemi më konkretisht Uh, reparacionet, kjo është ajo që shkruan Shaban Murati, pram, uh, reparacionet, a do të veproj Shqipria nda i Greqis, si që po vepron Polonia nda i Rusis, një histori që ka njësur në 1919 dhe situata sot. Dy episode të luftës së parë dhe të dytë botërore në Poloni dhe në Shqipri, një kërkes e rikëthyër ditët e fundit dhe disa paralele historike. për maturantët, konkurimi dhe gjashtë programe, gara për 570 kuota, formule e re e pranimeve për fituësit të këshkendësat sociale, letrët e lezuësve, letër nga Prishtina për emrët me originë Turko-Arabe, vargjet e dukës për krimet e shtetit që kanë betur pa emrë. Historia personajët, tradita e dhurimit të fëmive të kënë shqiptarët dhe birsimet e sotme me gazetën dito, dhe jemi edhe me një zhvillim të fundit në pjesën e Sibërme, për që e sharakët që në nëzirin në Muhamedin nga Skrapari dhe Jezusin nga Mirdita. Një replik pas një debati në televizion mes profesor Gjëvat Loshit dhe dy etimologve popullor, kur gjua Shqipe bëhet nëna e të gjitha gjuhve. Lëshin materialet zhvillimet nga zetën dita, kaloj me gazetën Shqiptare në këto mende, përfunduam bra dhe pa tjetër do të në pas gazetën. Në dita, vjojme gazetën shqiptare, shumë zhvillimin kërësor, Baluku Berberi, 4.5 milion euro tender shtesë për rrugën e Porto Romanës, zbardhet skandalis, spak e ndë pahetim për dyshën e rrugëve të Florinta, prokurim misterios pagar për plotësim punimesh për një njaks fushor kosto, 14.5 milion euro në tenderin e par, u skualifikuan oferta 3 milion euro në të lira. Nga e mund të lezoni pse Rama kërkon të zbeh leadershipin Amerikan në Shqipëri. Katër shgënjimit e par ato ohërit është jo që shkruan një orë gjikote. Opinionet e ditës më vonë, rëthorës 85 minutët, kemë zhjithi shojmë edhe në brëndësin në këtët përdiqme, Tenderi pastrimit 2.3 milion euro, i Indrit Hoxha bënd kallëzim në spak për krye bashkjakun e vorës. Prokuroria të sekwestroj dokumentacionin. Kandidati opozitës, kur mori dhe tyrën shera, ishte në shtëpi me qira tani ka 4 apartamente. me ta sako 9 milion euro nga takset e dursakve i firmosi fët e fët. Pastruese e ramës nuk heqës plehrat për para zyrës. Luciano Boci, bashkia ndërshkon komunitetet për shkak të bindjeve politike. Zgjede e 14 maj takime në Mengël dhe në fush mbret. Eci si më tej, por duke mbetur të kë fushata, gara në Dibër, Ismail Uka i zgjedhuri i Dibranëve, prioriteti im rinia dhe lufta kundër shpopullimit, nevojat e banorve të parat. Shkodër, vrau me kalash pronarin e shtëpis për shiran prangoset pas një zedë një orësh në arati autori 34 vjeqarë. Artikull së qërruës së mbi mos këthimi në të kishës së shën prokopit edhe rubrika e përdiqme e njëjt vendimit e viteve 93-2013 pronat, 3.876 dosjet me pronarët që kompensohen, por po ashtu zbuloni edhe se sa para mërë se cili. E në pasë edhe Gazetën Shqiptare vjoj me Telegraf në këto momente. Gazeta Telegraf është e radhës, të imë spari pa tjetër për me kryu artikullin e kemi dhe do ndalemi në gjitha detajet. Tender 124 milion lek për të numëruar 7.000 rënjë u liri. Ministria Krivca nuk zëmend as pas kalzimit në spak të bërnë nga Gjermania, Eurojust dhe Agencia Europiane e Donacioneve për 132 milion euro fondet bashkimit e Europian të vjedhura e abuzuara, Duke ja dhënë ndërtuesve të kullave, familjarëve të çeveritarëve dhe Klodian Zotos, incenratorëve me letra false si Gjoja Farmer, në datën 2 maj, maskuar pas qendrës së teknologjive bujqësore, Kripsa ka shpallur një tender 144 milion lekë për regjistrimin e 7000 rënj ulliri. Sipas llogaris, kostoja për numërimin dhe regjistrimin e një pemë ulliri është 20000 e 500 lek të vjetra. Kjo zhvillim i kërësor i plot vjenë në faqën 6. Alarmi shpopullimit, 15.000 fëmi braktisin shkollën, ndërsa 50% e shkollëve janë pak ushte për fëmijet me aftërsit kufizuara. Timoti Korba, indervis një ditë parë njësje së turit në Balkan me krenë ambasadorve të shëbave, ja misioni ynë në trojet shqiptare biokarburant në vend të naftës, qeveria harton ligjë të ri për të zbatuar ligjin që su zbatuar ndonjëherë, kërkon të zvëndsohet një pjesë e transportit. Partia Socialiste ka e kalujmë të këfaqe e fushatë, se rëmal drej dhe e blendi klosi takime në dukat, bashkja do të fokusot në përmërshësim në infrastrukturës së vlorës. Gjiknur i takime të rindë përse garanci për tesur për para. Rama me mjekët në Gjermani, jetesa është më eshtrendë. Opozita e bashkuar Sali Berisha, më 14 maj përdorni votën për një ndryshim cilësor, shkoza flet për ndryshim banorët i bashkojnë Belind këllicit. Meta raportet faktojnë se qeveria kontrolohet nga oligarkia. Joe Biden, gazetaria nuk është krim, por e drejtë themelore, një speciale nga Frank Shkreli, ish dritor i voas pra i zërit Amerikës për Euroazin. 30 vjetori ditës ndërkomtare të lirisë shtypit, deklarat e kreut të shtupisë së bardhë dhe pse një komb delesh do të ketë shpet një qeveri ujqërish, deklarata e reporterve pa kufi fi, të regon se liria shtypit dhe medias në Shqipëri, është më përgjësura në Balkan, kritika ndaj siljes së spak dhe sulmit me armë ndaj medjave. Kalojmë në zhvillime nga aktualiteti, profesor doktor Fatmir Shehu, kalvari që solën pajisjet teknologjike që do të revolucionirizonin industrin e naftës. Itali, zbardhet vendimi për punë sezonale dhe studime. Krye gjushata botërore, Bektashjane, reportaj dit e pasht Bektashjane në pelegrinajin tradicional në të shenë Durbali Sultan në Larisat Greqis, në në kujdesin e dede Edmond Brahimajt. Sërish mozaik dhe aktualitet, regulleri për deklarimin e divas ullet pragu i të ardurave vjetore. Varfëria rritet hua marja mes familjeve shqiptare gjëtë vitit kaluar. Bushati, kandili i argjendit i të samajt, regjia e fundit nga fatë bardë smaja, dosjere gjepë Ali Mema, në shtri numroshin 1200 tanker sotas një mjekësi, uh, hipotiroidizmi, simptomat e para dhe trajtimi për prodhimin e pakët të jodit i ja pesha ideale si pas gjatsis. Opinone dhe komente dhe ditës për Aleksandr Mojsion, është e jo qëfar shkruan Alfred Mojsio, ish president i Republikës, ish me të zane shkruan fatkejsi, kur ndryshe flasin e ndryshe veprojnë. Përfunduam edhe gjithë morin e zhvillimeve nga zetën Telegraf, në nëmërën i kësaj të e ndaj e gjithë morë bërdatën 4 maj për atë vitit 2023, kalojmë në gazetën sot. Gazeta sot është e radhës, në foton kryesore janë Gabriele Skobar e Sali Berisha, shojmë edhe shkrymin që shojshëronë, Shëbat kërcënojnë sërishë Sali Berishën e Skobar ultimatum për mbështetësit e të kreut foltores dhe paralajmëron se ditë të zeza do të vinë për non gratën. Washingtoni gati ofensivën dhe politikanëve të përfshirë në afera korruptive, trafik droge dhe pastrim parash, Ambasadori i ri i shëbave që do të pasoj juri kim do të vinë në Shqipërisë bashku me ekspert antikorupcionë. Blokimi i rritjes së pagave, pazarjes së liberishës me Edi Ramën, propozimi u bën nga deputeti foltorës e në mund spaho dhe unë bështet nga socialistët, japë se u të rojqë nga mashtrimi më i madhë elektoral në histori. Pas i qeveria u të rojqë nga rritje e pagave, bluzët e barda paralajmërojnë la imrojnë protest. Mie këtë akuzojnë Ramën se e bëri përëmtimin vedën për fushat fësë dë këshë blokon rogat, fondi i sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetsor. E cime tira zhvillime nga vendi, familia Berisha, Ilir Meta dhe dy ish ministra përfundojnë në spak akuzohen për korupcion me gjigandin e hidrokarbureve armo, japadia e avokat i da jetë beqirit. Zgjede e 14 majtë të Berisha dhe Sëlmon Shëba atë rama e cilëson metën hajdu të gjepa, shali bejë kërkona restimin e krye foltoristit. Shkelën kodin zjedhor, këshë zojë, orduron e të gjithë postereve të partive politike, a fati për fundimtar dita e premte, pra që do të thot nesër. Hapje dosjes tropoja, alarmojt Saliberisha dhe Sulmon Zulfie Haklajn, je vrasë se ekzekutove dy persona. Norma interesit për kredit nuk ndryshon bankë e Shqipëris e mba në nivelin 3%, por para lajmëron se mund të arisë leku dhjonë forësojt për balë euros. Plas shërë janë bushati për plaset me sali berishën dhe i të shtëftoht i ja debati. Kemi kaluar në këto mente dhe të kë komentet e analizat e ditës, jenë dy shkrimet nga Bardyl Bejko më të zoni super përëmtim për të vdekurit që përcielim në amshim nga bujarë braho, butoni i së vërtetës. Zhvillimet nga rajonit dhe nga bota në këto momente, Ja kush është arkitekti fitoreve të Ukrajinës, generali që ndryshoj rrjedhën e luftës më rusin, si poshtëroj forcët e Vladimir Putin në Kiev. Kablot në nujore mund të shkaktojnë luftën e tretë botërore, shef inteligencës së natës, bulon skenarin tronditës që e pretë Europën. Tjetër takim Kosovë-Serbi pas dy javë, Shëba BE kërkojnë që zbatimi mërveshje së ohri të njës me asosacionin Vucic i alarmuar të regonë se po përgatitit njohja de facto dhe de jure Prishtinës. Kush po kërkon të hejtë shafe Vladimir Putin, dalim për abaskenet e bujshme rrëth sulmit me dronë në bëqëndrën e Moskës, japë se atentati mund tjetë organizuar brënda Rusis. Dhe nga gazeta, sot së fund mi vijojmë Në panorama sport, do të gjemë të marim gjitha zhvillimet sportive të ditës. E kemi këtë të përdiqme me futbolin në vend së pari edhe vion në informirën distans me reagime me deklarata edhe me qëndrime e, lufta për titullin kampion pra që bët mes tiranës dhe partizanit. Derbi dhe Merkato, Osmani të regon sekretet e tiranës drejtori apel skuadrës mos mendoni parakoj për duelin e madhë i japë fitojmë në fund. Në verë do të ketë 2-3 lëvizje, ma keqë kuptuan deklaratën e trofeve. Tifoz nga Amerika, dhëmbi i japë partizani e parakalon tiranën. Dosir nga Besnik Dizdari, cila ishte Dinamo kampion e vidit 1960 nga Gert Qarçani mund të lexoni opinionin me titull Bastet drafti dhe Edi Rama. Zyrtarisht luft, flamurtari bojkoton FSHF-n. Sot dëgjesa për stadiumin e ri reagon klubi Vlonjat, refuzojmë teatrin absurd të federatës. Ish kapiteni Grima vllazni pa puls, duket sikur lojtarët nuk duan Europën. Kategoria 2 Vora feston me kupën e grupit presion Elbasanit kellojmë të këshvillime dhe ndeshjet nga futbol Europian, nësë shumëti në Itali, tenis me Veronën, makineri gollash, interi pa më shirë para Championsit. Kaftorën dhe Veronës i interi praj 6-0 në transfert. Gara për Championsin, Milani me Frenadore, ka brazuar njëme një me Kremonezen, Monza i futfrikë në Romës, edhe kjo ndeshje Monza Roma barazim. Angli, Manchester City nuk një blo, fiton edhe Liverpooli, pas dënimit krisje totale me shejikët, Barca shpreson për Leo Mesin, pra për ish kapitenin e saj dhe futbolistin që ka luajtur tek Barcelona për shumë vite. Ishte gjithë shka dhe në gazetën Panorama Sport, e kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sotme, në numëri kësaj të e ndë për datën 4 maj të vitit 2023.